تل شکو سندر و ترادیو تلویزیونی سریبلو کتو می مو کامل اسکندر کلمندون یک کنگتا شمی می مینیور dhe për Skënderin sot është një ditë shumë e veçantë, spori në emën të Radio Televizionit Syri Blu uni uroj ditëlindjen. Mi po sa vjet i ka nuk do ta zbuloj, ky vetë do ta zbulon. Unë në rend parë ju përshëndes dhe ju falenderoj që ishit pjesëmarrës në këtë aheng me thonë në këtë eveniment, do të thonë 8 mars, po 8 mars i kombinum me shkuj me themra. Do të thonë është një mbrëmje shumë e veçantë, që jem su shumë të në raste, 8 mars i festohet vetëm me gra, kështu që do të thotë ka fillu mbrëmja, është një atmosferë shumë e mirë, do të thotë burra gra, edhe zdi që ka thëmë tjetër, organizatorët janë me dhe vërtet janë për të lavdru, se kanë një iniciativë shumë të mirë, nuk jam asgjë kundra i muzikës, mështë flasë për cilë muzika fjalla po e dini edhe vetë, po muzika mirëfilt shqiptare, vërtet kam fjallin përgjësi në shqiptarit është në munges, po do të thotë në mbrëmje të tila kështu, janë për të lavdru, edhe kështu që i përshëndes iniciativën e organizatorëve pra Gjekit, Fatmirit dhe Jetonit. Tjetër së po disha me thonë jemi të kalu shumë mirë në këtë mbrëmje, nëse keni nëj pytje mund bo, edhe falë, une harrova me të falëndëru që ma urove datë lindjen për mes televizionit ju i Syri Blu, i falëndërë shumë, po tash me zbolu moshën apo mos me zbolu, kështu po të pështu i ma mirë që si u dhesë si këti emision për momentin. Desh të pështë, pëse nuk të nani të lava? Po, me thonë drejtën asë zhanë, nuk jam kundra asaj, ati zhanët muzikës, po, është punët që të temë realitetet që edhe nuk di talavet me këndu, po edhe nuk më shkon më shkurt. Kështu që, se cilim ato të vetat, do të të... Sa vitin bush, sa të skandere? Sot, kështu, është si kuriozitet, për, se kështu, shumitë se po më thonë jo i ri, ose, po, i kam mbush sot 28, ose 48, nëse... Nëse mujë me thonë është, jam shumit sa thonë s'po plak është mirë, po vitet po shkojnë, si do të qoftë gjithmonë me ato mente triut, kuptonë, edhe unë jam i knaqën me jetën që i kemi, me familjen ti me veçarështë, do të të pasi që e tregova dhe moshën, e tregova dhe jam i martuar, do të të kam edhe 3 djem, moshat ndryshme, e shtu që i përshëndes dhe ata për mes televizionit Syri Blu, edhe juve ekipit televizionit. Ju dëshëroj punë të mbarë dhe gjithat mirat. Si ndihet sot në këtë manifestim? Me dhe vërtet shumë mirë se kam pruni, mujë më thonë në lirisht që kam pruni yllë të muzikës të mirëfet Shqipe, Linda Haka, e cilë është vërtet është një kanktare shumë e mirë, me gjitha tipare, të më thonë është me një fjallë kapak. Tere shikus, Radio Televizioni Syri Blu, këtu me mu ishte Skënder Kelmendi, një këngëtar shumë i minjor, e si që cik edhe në fillim, do të të ezbuloj edhe moshën, pasi që sot kishtë edhe ditë linja, nishtë edhe një ditë speciale për këto, dhe mori pjesë në këtë manifestim, si gjdo e Skënderi do të të kënon një muzik, një këng, një lëmi shqiptare do të të nuk kënon të lava, mi po e pyta pse nuk kënon të lava dhe tha se nuk e urejnë të lavajnë, po nuk din me kënu. Kjo ishte do të të për televizionin Syri Blu. Faleminderit.